sigedanji, ja sigedanji, mos u besof çe miradi, çika jote t'ja dhanjinin të rrit bebelushkën. Dashëm që mos na ndroni asësi, sepse në prej qytetit Shkupit, na vina për mes ekranit, me tarabuk, po bojnë atmosferë, a bojnë atmosferë, a pimshojnë edhe ti pak, ose a pja mërë ti mshoj që atina, tarabukit, hajtë. Qim kanë kënoq, serëzisht janë do t'jem shumë të mirë, këtu me tarabuk, a ka ma lezet se me kësy, a ka ma mirë se me pas atmosferë të mirë, serëzisht, unë e për veti, kur gjos kisha dasht, veç në Shkup me ardhë, edhe mingu këto tarabuk se vërtet, për i dhonë një farë nostalgjie Shkupit, a ka ma mirë. Kënën jam ullë që thotë që i kamera dhjes qëre nën kë e ka pas pisëm kini pas ljudh nën të më vetë jësë i ke dhanëgji, jësë i ke dhanëgji mësë besëf që e mira di që i ka jote t'ja dhanëgjinin të rritë bebelushkët këtë thësha mira di së më gëshëj nën kukë mira di ku t'kishin bëda s'ta kishin në një hajtë vale më t'am ljuh pak që shto pa t'esha i nën kishin lënë shkopoj nën kukë Kënën që apo më dhimësh Kënën këshëre nën Samirë ka bani fadoshan Kjo kushtrimi ajo për parimi Po pinën e për rritën si dy gologosa Fadoshan atë nënës Mashallah, mashallah I ka nëna si dhe sultana Ljuminasha ka banana Ajte pa nën Kënën që akina me kalzuna Pishkupit Sa Stenin kina me thane, sa stenin kina me me to A koko nani, koko kisha shtiri qa psa kjezë gëj kështë të pishë Ramazani për bagë për kishku